Jam kthyer në kraj. Jam kthyer për të vjuar udhën në trevën e lirë arbërore dhe për të parë krajën e plot. Tabloja e së cilës fillon duke fluturuar mbi këto male e kodra. Jam shumë e lumtur që do ta nis këtë udhtim atje ku e përfundova herën e shkuar, në simbolin e trashëgimisë iliro-arbërore, aty ku u shkrua libri i parë i gjuhës shqipe. Po flasim për një periudhë të shkuar, për një periudhë të ndritur, për një periudhë tjetër në fakt të cilën dua ta paralizoj me kohën ku jetojmë sot. Dhe jam në mesin e një natyre ku mund të themi që mund të jetë stina që të gjithë ne të dëshironim të jetonim përgjithmonë. Shkojmë tek profesor Smiley, i cili banon pikërisht këtu, unë ndaj dhe ngrita dronin dhe fillova kështu këtë emision sot, për të parë dhe kuptuar dhe për të njohur me atë çka dhe përmënda. Shikoni profesori në kopshtin e ti me trëndafila, se sa bukur po më predhë. Mrekulli e vërtet. Mi se kini orë zonjushë, por... Letë të themi zonjush. Si e? Po thëmë gjopë e fillim se unë e kom një vojë që e kam i notë, i shtë endë zonjush. Po. Aha. Po që të zotit... Unë jam i gjysë më zonjush, letë themi kështu. Një zonjush me një fmi në të vjeqë. Që e kënë kolit borë. Por se kini orë? Unë për mua është nderë dhe kënaqësi që ta hapë me ju emisionin dhe letë fillojmë të flasim direkt për Gjon Buzuko. Ulemi këtu të dy. Si të duni ju? Po mua më pëlqenin trëndafilat, kështu që... Keni dëgjuar për mua? Po kush nuk ka dëgjuar? Ha? Kush nuk ka dëgjuar? Unë pse erdha këtu? Kongresit. Ndryshimin. E dëgjuat? Faleminderit. Nisë keni orë. Gjon Buzuko. Një figurë e madhe, veprat riflet, që është botuar, falë punës e madhe të miku tim dhe profesorit tonë të madhe e Srim Qabet. Prandaj, mund të flasim për mes veprës, se ende është enigmatike, po nuk qënë hesabë në cilin shëtë, në fund të se dhe krejtë në cilin krahin, po ka qenë një figurë e madhe dhe cili ka shëndërit në ata kohë, me sharin. Pra aj më nohët se është i këtyre anëve. Unë jam rritë me të ngoj, sepse jam gjenërata parë, ose brezi parë, gjimnazit të ullët në kraj, së të gjashtën kam diplomue, ka qenë në për libra, edhe kështë që vazhdimisht. Po, për nga formja, ma te për përqet në të pjesën e e për me të krajës, shëstanit, dhe me që kam kru gjyë dhe letërsi, jam marë shumë me të, atyre jam marrët për mes forzorit, edhe unë ka pasë nërin që të jem pjesëmarës i Kongresit Dreshkrimit, si delegat, si diskutuës, 1972, pra po bëhen 50 vjetë. I e bazuar Buzukut apo jo? Po, për arsye se ka shumë përgjasime pjesa shëstonit me pjesën jugore të Shqipërisë. Janë shumë argumente, ma dhe janë të zonorët, diftonjët, në krajër dhe onë është UE këtu në Arbënesh, se jemi ma afër Shkodrës, është UA, pak më nëjë në Ostros, ka kam pas grunë, që të është më pavdi. Dhe... Nga Ostros i e kishe grunë? Po. Pra këtu? Po, dhe në Shestan që është UO. Pra, këta tre diftonjët jetojnë në të anë. Ma nëjë përdorë imperfektin, të pa kryrin, shkojnjën, vinjën, punonjën, pra ajo që ka në ka mëritur nga anë e Buzukut është një shtyllë, si flesë se gjuhë Shqipë është e njëjtë, pa marë parësysh motërzimet e të formës ose dialektit. Baladat popullore të shqiptarëve në Malin e Zi janë arsyeja e takimit me këtë zotëri të nderuar. Nuk e kisha takuar më parë, por dikur më kishte rënë në dorë libri i tij. Janë 129 balada. Një krimtari e tillë na këndell shpresën se traditën e kulturës tonë popullore duhet ta gjallërojmë dhe njohim, se kemi një xhevahir folklorik të cilit duhet t'ia dim rënjët dhe vimsin. Baladat e këtyre viseve janë dëshmi e një folklori të lashtë i lirë. Qafën e shpirtin e kam të gjuha, po zemrë e kam të vurdhuri. Sepse, unë
kam magjistrua për baladën krajon e timurës së gruas, se nuk është asfar provincializmi. Kam prodhë magjistraturën, kur në Tiran s'ka pas asë kush atë titull, balada krajon e timurës së gruas. Janë botua këtu 129 motërzime të baladës se shqiptarën e malin e zi. Kështë e interesante, balada popullore e shqiptarëve të malit të zi. 129 variantet pa botu, mas njëherë, me fjallor, me emrin e personajëve, edhe këto është e formë e rrujtën e buzukut. Ullo mal të lej hana, si të naboj dritë për mrama. Ashtu është. E bukur. E bukur është. Dhe më thonë se, gjithmonë, jeta dhe shërvije kanë qenë lidhur në mes. Po sot, si janë të lidhur në mes? A është jeta dhe dashuria akoma? Po ka një dashurie. Ka një dashurie. Ja morë vazhdimisht me folklorin, atyre ne në 56-ën në nëllë një fatkesi e madhe kombëtare, nuk në lënë të shkojmë gjuhën Shqipë në shkollët mesme. Mu të është me shku një këshqish, por në trajtuan mirë, por në gjuhën se dishim. E kreva disi një klasë shkollën Prishtinë. U interesoj që gjithmonë, dhe sa është hapë Institutë i Elbërnëgjikë, unë kam bashkëpunu me Institutë i Elbërnëgjikë. Kam qenë antari shoqatës se folkloristët e Jugoslavisë, edhe kam marë pjesë gjitha dhe. Për shemë, unë kam pasë fatin për mes një fatkesie që të ndrej teorinë e baladeve. Dhe fjala është për rinjohin e nipit me daj. Dere të tërsi, kanë qenë tri rinjohje. Motër vla, Gjon Petrika, të themi pse këtë nuk do të thotë mund të jetë nga ju, variant. E dyta është njohja e vajt me vlla, edhe e treta është e burit me gruan. Të tri janë në historinë e baladave edhe tek bota. Mirë po, unë duke u marë gjatë me te, edhe shkaj 68-ën tek një plak në Ftian. Është e vetë me lagje, që i ka popullatën katolike. Kusë kjo lagje? Ashtë prej Ostrosit me shkuë bashku në Ljare. Edhe ne jemi një. Mirë për mora një tjetër, që ishte rinjohja e nipit me dajen. Po këtë, ku e morët të kusë? E morët të një plak i cilin kryët bëhet kafdik, pep gjonaj. Dhe morët, edhe botova, unë, i kam borë shumë që malë Haji Hasanit, kam punu gjatë në Tiranë, sepse kam qenë tri herësh, kam qenë kongresin në drishkrimit, kam në edhe ditë me punë, mu shtetë shqiptarë më ka për kra, më ka një mu, pa asë një provokim, kështu që i kam shku gjithkan me facet borë, kënej edhe andaj, letë hape njësër e dosjet. Edhe, atjere, një mikë jemi, ma su posë zojë, ose jemi su ma thonë ma preferu se fjale latinisht, ja. Që ma së merë, ma. Ma së merë me nipin e dajën, fatkesi që i kanë pasë. Mirë po në studio gjatë, edhe arrita, dhe ka do një punimi madhë. Një zonjë bulgare, Rusana Hristova, e është martur për një shqiptar musliman Bejleri. E është një studiju se madhe. Aja kur e ka pa punimin të mbashtë mahnit, dhe ka shkryjë që është me përmbasa evropiane. Pra theva teorin se baladat pasken e 4 rinjohje. Një vajzë nga Brisku, Apeljarës, është motër e pa vla, dhe atë e fejojnë në Muriqë. Mirë po lype i tjetë, se dhe ashtu ka shku si edhe të kjo. A bështu në koma shku si edhe në? Kështu që e kërkon një tjetër, një Hasan Muratovic. Muratovic? Po, Muratovic, por nejse. Edhe e kërkon nëj. Dhe kjo fejojt për atë tjetër. Po shumë tërmineshe, jetime. Edhe ky pa kapi edhe niset pitivarit nalt me dalë malit rumis e marka. Edhe do në me dhunuat e me marë me përdun. Aja nuk dërzohet. Edhe e vret. Është i trev bus liceni Shkodrës me një pjesë malurit saj, po me një klim të mirë, me kushte për blektori. Në papara kushte për blektori. E shtu, mirë po që gjithmonë ka pas nevoj edhe për bregdetin, për t'i kullot në kullosa, t'jelë dhe mojnë t'lidhë në këta. Dhe më Shkodrën shumë t'lidhur, kështu që një krajt madhe gjenë në t'malit, një shumë t'madhe gjenë Shkodrë, t'epër t'madhe bile gjenë, edhe
një popullat e madhe ka shkuar në Zarë, edhe ti kam qenë kam vizituar. Edhe në Zarë? Po pikëra. Ati do të shkojmë në ditët në vim. Bëuni gati sepse Balkan Project do të mbylli një sezon fantastik në Zadar. Në Zadar, për Zarë, 1786, 1787, 1788. Kroacis, po. Po. Tani këtë librin do të amaron? Merë. Po do të shojmë njërë bashkë për parës e të ndajme me profesorin. Banorët, para se të nisësha, dolën të më përshëndesnin. Gjithmonë më bën përshtypje, po aq sa më sjell lumturi fakti i komunikimit dhe dashurisë që këta njerëz, të cilët nuk jetojnë në qytet, i japin e falin. Do të shkoja në fshatin Bolaj. Është kaq e madhe kjo tref, sa nuk mundet ta imagjinoni. Kisha vendosur sot që do të vizitoja të gjithë fshatrat dhe mbrëmjen do ta mbyllja në Tivar. Tivari pa krajanët kam ide nuk do të ishte i njëjti. Sa po kam ardhur në fshatin Bolaj, është fshati i famshëm i ublave, të cilën ja u kam paraqitur diçka tek 2 javë më parë dhe padyshim që kjo është një pjesë që në fakt mua më ka munguar gjithmonë qysh nga emisioni i fshatrave të Shqipërisë. Dhe padyshim që në këtë emision nuk mund të lija pa paraqitur edhe jetën familjare këtu. Duke shijuar një kafe për qefin ton, ka rënë një pasdite mrekullueshme në këtë pranverë që nuk ka fjalë. Jemi në shtëpinë e Zotit Hasan, bashkë me mikun tim Bejtën. Bejta, përpara 2 javësh, na dha një rakim me mjalt, që ishte fantastike. Që bëje vet apo jo? Sa ditë, 60 ditë mbaje? 60 ditë mbahet në diell. Po. Kjo që do të përvijet në mëngjes edhe në mbrëmje. Po. Dhe me dhe nuk gundën e këtë kësët. Po. Ndjerë një anjë. Ishte ja u kam parashitur, e këthe mirë para, njërë mrapa. Kishte një procedurë, që... Kjo që të trijën temperaturë sa ma shumët, ashtë ma mirë. Masa nëjë sa ma shumë, me nëjë në podrum, ashtë të e ma ashishme. Qikoni se sa bukur, sa harmonika këtu me gjithë njerës. Është treva e krajës, është shtrirë në një territor shumë të madhë dhe fshatrat janë larë njëri me tjetërin, por jo banorët. Banorët janë shumë të afërta. Shumë të afërt. Me që se ka për 20 kilometra, një katot për nga katuni, ka për 20 kilometra, edhe një femi të gjithë në mes vete. Mirë mbrëma i zoti shtëpis, mirë se na u bashkove. Zonja juaj? Ju dhe bukur zonja. Ha, plof, plof. Mali me mal, kun than nuk përpiqen, kurse niri me nir. Piqen. Piqen. Ju shikoj në Amerikë atje në veç me kanalin të uaj u knaqme. Po, i përshëndeta gjithë krajanët në Amerikë. Ah, shumë. Së shpiti do të bëj një vizitë atje, kështu që bëhuni gati. Shtu që në përqenë shumë. A do ulemi pak tu në burin tënë që e paske plot me makina, gjitho makina paske? O, oh, makina, nuk muj me shku në kam. Juve e dini që tradita ublave është një tradit që ne e njohëm, po thuaj se vetëm në kraj, apo jo gazi? Po, unike. Tani, me qënë se ne jo paraqitëm pak, dhe ju e keni parë, unë me zotin Hasan mund ta pyes si një fakt i gjallë i kësaj dëshmie. Se si ka qenë më parë? Po të kthehemi në atë kohë, si punoheshin? Ujë, toka, si u krijuan ublat? Pa mas parit, falenderojmë Allahun, edhe për ne që e ka qua token më të parën herë, se aty ekziston një tokë aq e përshtatshme, i njerëzit kënë ba ublen. Ublet i kënë ba kret me shumë mund, se s'kënë pas, s'ka kënë teknika, s'ka kënë kërfarë. Mjetës veç krabe që reke me njit me kosh, e kënë shko dhe në 8 meter thëllësi, kështu që gjindja i kënë ba edhe ne i thashë në pa i gëzojmë. Se s'pa kënë ova tjetër gjamë, i ta uble pa kalojmë. Uj tjetër s'kemi. Ju vazhdoni me ubla?
Na, në e humbla kret. Pashtu, a? S'kena uj, s'ka uj. Na, kraja noj, esht, si ka thënë. Po si ka mundësi që kraja kena, nuk ka uj? Ka gjithë të pasuri dhe i mungon uj. I mungon uj dhe i mungon uj me të madhe, se uj, uj ishtë jeta. Po se i takon vaditjes? Si vaditje në toka këtej, kur nuk ka uj? Po, veç pritet shiu. Veç pritet shiu? S'ka vaditje. Pra, gjithë kjo apsire begat, është vetëm në kujdesin e Zotit. Këto po thua? Veç shiu, njata, s'kena në kur gjatë jetë. Vetëm Zotin? Në kena... Uj, më la, më shpla, për vede, njështu sa në duhet. Po, pra, për teshat edhe për të pi? Po, ja, për toka, kome, toka da uj shumë, edhe toka e shumë e mire krajs, po të kishte ujin, asë vetë pune. To ka kënë rruga prej ublave, ka kënë rruga drejt, e me dalë në qafë shimris, i kënë shimria. Aty ka kënë rruga kryesore, e cila ka lidh anë animalit, kja e një rrug. E dyta rrugë, ka lidh këtu Smirdec Mill. E keni pa ju plakatën aty të ubla? Aty janë 7 km të qenëti, aty janë e kena pas më lejt. Që mi e të regu të amantëzion edhe shikoj njerëzit, si është mënyra punimi të ufles? Aja mënyra punimi të ufles, herë si e kënë punuat partë tonë, në nuk e di ma. Aja keni... Ka umbur? Ka kënë një taktik tjetër, e kënë peshku, të si kënë thonë, e me mi për mishtia të abërsijet prap me i këthyë mërën, ata që janë shtrydhë, ma si që janë shtrydhë, ishtë qitë prap e i langë, ishtë mojtë një vend dzetë, e ishtë këthyë në full shpejtë. Nuk po tradita e martesës, si është tu? Krajani duhet martohet vetëm me krajane, apo edhe e shtrinë pak, ja, larkë teritorit të trevës? Shumbull, nga e kemi nusën të ndë? Nga e kemi zonjën, zonjën e bukur. Nga e zonjën? Zonjën. E ka në marë ofër atë. Nga cilë, nga cilë isha? Ta është jena shtri pak me martesa. Jeni shtri tani? Ku shkoni tani, diri ku? Deri në Kosovë. Shkoni deri në Kosovë? Gjithkon, marë ta marë shumë. Po zonja, shikoni se interesante. Ishte duke ardhur, është 70 vjeqë, është dy le bukur dhe punon ende sot e kse ditet. Gjdo dit, unë mora vesh që jeni nga ato zonjat e forta që nuk e keni ndalë kur punën në ditët e jetës tënde. Pak, ta shpak. Ta shpak? Qa bërë sot? Unë më pak me bore, e shika një lupë. E ke një lupë? Pak me fëmiju me me. Qa bërë me qumshin e lupës? E zëm djafë. E zëm djafë, a? E lurë më fëmija, tjerë familje. Po mirë, që ka lopë e mirë ajo. O, pa, erdhën vezët e mija. Falem dirit, Nermina. Tani, do bëjmë një atë lojën e? O, që kanë të nxenë. Ajta dy vezët, di qka ma. Jo, jo. Kena gjama. E para njerë, do bëjmë një lojë të një. Me që së të erdhën. Po sa tëftohen pak. Janë. Asan, ku janë tokat e tua këtu? Qek, ha postas, fillojnë. Postë? Pi, pi ashe, ashe pi ku? Pa, prej? Pa? E ullën deri ka kështu. Ndërsa i Zoti i shtëpis, po më tregonte për tokat e ti, e si kalon dhe ditët më kujtua Krail Nikola, i cili, si pas historis, e quajti Kraja e Shkodrës këtë tref, s'ka darsa Kraina, por me njëherë pas aneksimit të saj nga Malizi, e pakzoj Kraja e Malit të Zi, Crnogorska Kraina. Çka ke pas më përpara këtu te kjo? Shtëpi prej guri. Po, kja shtëpi diku e kanë banuar gjinja, kjo ka kënë gatitur para. Është bërë me 63-shën, 62-shën, 63-shën. Po. 40 zele i ka kaluar edhe asnjë vise ka. Tallesh ti. A bishë. Wow. Kret prej guri. Kret prej guri. Shikoni se sa e bukur. Do me thënë këtu nuk ka asë edhe një gjë. Për momentin, në gjysh? Ska asë një gjë për momentin. Është vetëm kjo fortes e cila i ka rezistuar kohës. 63, 62, 63, 63 ishtë marua kja. E bukur.
E shet me ta kërku? E shet? Ja, nuk me shet se na vin. Vinë, ta kanë kërku më përpara. Po si, po na tonë. Kërkojnë edhe. Domethënë, këtu nuk shesin kraja në tokë. As shtëpi, as stalla. Ti bën që shesin diku lart diçka ka mundsi, po ja nuk. Nuk e shesin. Ti jam mua tash me shitën kët. Po prap duhet me punu diçka me vu një stall tjetër me gadit. Se jenë aty e tu këtu në katon. Kur u ktheva, vura re se gjyshja më kishtë truar tavolinën. Sa e mirë mendova, do të provoj djathin që bën vetë. Vajin e ullirit dhe uthëllën, e cila shquhet në këto vise bashkë me ruajtjen e traditjes dhe mikpritjen e pashoqje krajane. Në kohë që unë dhe gjysha Sani ishim atë duke folë për shtëpin për i gurin, 63-in, nëna në nëndzori vaj, nëndzori uthullën, pra gjithë shka që famë e konkretizuam një parë forme. Apo jo, nëna? Nëna. Këte e bu një vetë? Po, parëllim jo. Hajde ta shofi mirë. Pe u limit. Gjyre në vaj të ullirit, qikoj një qikë. Një vaj i vërtet. Djathin nëna që bën vetë? Lupa. Aha. Lopë më në tamlin. Aha. A, nëna, si e bën djathin? Si e bën djathin? Djathin. E mjeli për lopet, e pastraje e kolaj mirë. Edhe bukon vetë. Po. Çdo gjë vetë. Tana prëllinë të. Tana vetë. Qarvaj mirë. Shumë. Për lija. Fantastik. Po, e shisni ja u kërkojnë për t'ja u shitru? Po, si ja. Sa e shetë i vaj? Nuk e shes. Na, nuk e shes. As utullë nuk e shet? Ja. As djathin? Djathë po shesin. E shesin djathin. Ku shvinë më shumë? Këtu s'kam nevoj me qukon. Të dvenit, me telefon vine. Me telefon vine. E sa e shet një kile djathë? Shumë lirë dhe ta shkojit. Po 4 euro. 4 euro një kile djathë? Kjo super djathë. A e dhe një të nona që të blini djathë. Do knashen. Këna pos. Ufulla. Ufulla veta ishte dhe kja. Qar arome. Shumë e mirë. E kullojnë bukur. Si kullojnë? E ko gadit një presë, jashtë bukur, mi shtrydh ardhijat. Po e shumë aroma. Shumë ishte mirë. Vetë shumë e fort. E fort. Uthulla e fort, thyë e nena në vetë. Po. Për atë punë e këna shtim plastike. Si thot populli. Për atë punë dhe nona e kemi shtim plastike. U knasha shumë në këtë familje. Po shkonde çdo gjë mirë, po kënaqesha. Edhe miqtë rreth meje gjithashtu. Unë isha me makinë sepse dita sot do të ishte shumë e gjatë dhe kjo edhe më shqetësonte ndonjëherë. Po çanim mes fshatrave dhe duke shijuar natyrën, më kapi syri dy të moshuar duke punuar tokën. Ndala makinën më njëherë dhe unë isha vrik drejt tyre. A punë mbar, si jeni more krajan të vërtet? Hajde të vi të ndihmoj një herë, se isha duke ikur, po dalova makinën dhe thash ku janë krajanët e vërtet. Si jeni? E, punë mbar. Unë isha në një familje, vizitova një familje lartë. U knaqa. E njifni Asanin? Cilasa. Asan Bolin? Po. Atje isha? Po. Si e nëna? A, nëna, se shmirë heq. Se shmirë, po nëna po punon, mu më ka marmalli me punu. Ma e qik telefonin tim? Bravo, tashi zonjën dhe zëtrinë rifillojnë punën si dikur në fshatrat e Shqipërisë. Më ka marrë shumë mallit punoj, tani... Bismillah. Këshu apo jo? Po. E shikon që di? Këtë një dhe një? Ka punu. 4 vjetë në përfshatra. Punan top qenal. E, punë top qenal në atje pra? Gjepë. Ja pra. Ja. Pa. Ajde ta ndihmoj mi fije nënën. Po qa ke këtu, vetëm qepke? Ka janë hudra. Hudra? Nga janë tjep. Ti vet nga je, krajani je? Unë jam pi baboshtit, krajani me rëndë, shqiptare me rëndë. Qa je me rëndë? Shqiptare. Shqiptare? Shqiptare. Shqipja shqiptare, këtë. Në vlezë e mbëtë është të ndërës. Me kë jeton këtu? Me burë. Me burën? Me dritë. U ju flini akoma bashkë, mora vesh. Po si, ja,
Zoti. O, zoti ma se u knaqa. Kujdes, kujdes, kujdes. Sa mirë bëra që ndalova pak te ju. Sa vite ke martuar? A, nuk kam vite, shumë 43 vjetë. Ka 23 vjetë. I shfarë, që ke sa po martuar? Një të të i tes, i tes. Kjo është pia juaj? Ja, kja i të kunatit. Po juve ku e keni? Na, kina kjo të nëllë. E keni lartë? Ja, një tonë, të kjo. Ja, ja, ja. Oke, okay. A, jo. Po bak ti keni? Ja, besa nuk kena, zjave që këtë shkap kena, këtë burë, një zak kena me 2000. Dijo se mos uan ko, se ke shkomin dhe burin. Se ka dhe pa shkop dhe pa burë këto. Mishë të, ja, mishë të, mishë të, mishë të, mishë të, mishë të, mishë të. O, zë. Ku ma ta titin ka me e parë sot? Ua, të do të shofi i tani, gjithë kraja në Amerikë. Kuku. Kuku. Përsoj, dhe me ziprisja të shkoja në Brisë të Poshtëm, atje ku duhet të shkoni dhe ju, në kishën e Gjon Buzukut. Në krajën e parë, ne nuk vizituam as shkollën ku jam tani dhe as muzeun etnografik ku zoti Beqir që cilin e përshëndes nuk është, por ka një shoqërues të tij këtu. Si e? Hajde hym një brenda, ma tregon çik mrekullin. Ja. Si jeti? Mirë, faleminderit. Çfarë bëhet ti? Po mirë. Pse është kaq e rëndësishëm kjo muze? Pse është kaq e rëndësishme kjo shkollë? Cila është historia? Faleminderit, mirë se keni ardhur. O, mirë se të gjej. Kjo është shkolla dhe muzeu i cili gjithet brenda shkollës. Janë të dyja, do më thëmë bashkë. Shikoni se sa interesante. Skanderbeo, edhe shkolla feminist. Edhe kjo quhet Skanderbeo, shkolla jonë në kraj, dhe Skanderbeo quhet gjeshka si o Skanderbeo, e njëta shkollë gjëntet edhe në Pej. Apo ja? Në Blinisht të Pejës. Në? Blinisht. Në Blinisht të Pejës, pra kemi bërë dhe një binjakzim. Dhe po të shikojmë tek mysafirët në shkollën tonë, gjejmë personalitetet dhe emra të cilët, si që duket, kanë lëngjur të tyre në historikun e arsimit të bërë. Gjejmë gjithë traditën atë që unë kërkoja, zonja dhe zotrinë, më në fund. Kemi ardhur në zemrën e emisionit, e cila gjendet të gjitha në një dhomë, këtu në shkollën Gjergj Kastrioti në Kraj, ku veç të tjera shpam edhe diploma të, si tuash, të cilat i bëjnë krajanët të shquen edhe në fushat të tjera, si që janë dhe sportet, a i liçenit edhe i futbolit. E gjithë tradita brenda një dhome gazi, eja gazi, eja, që nga qëlimi, që nga teshat, veshje tradicionale, shquar, monumentale, vetëm në aspektin e qytetit 2500 vjetë trashëgimi, veshë kostumi i parë dhe i krajës, një prej vlerave të mëdha. Shamia tipike? Shamia tipike. Por, e qëndisur? Po. Me dorë nga gratë krajane, të cilat vetë se janë punëtore të mëdha, janë dhe pastortore të njohura në... Po, vlera e... Shamia ri e varur këtu? Po, vlera e këmishës e krajës është shumë e madhe, është rritur autentike, me tjenë se nuk ka asë... Napë është kjo? Po. Kra prej nape? Po, por këmisha e bardhë, kjo këmisha e gjatë e bardha, po që vjen nga antikiteti dhe simbol i jetës mirëfillt urbane i trashëgimit dhe i qytetnimit shqiptar. E rritur mënyrë autentike, sepse e shtrujtur si diçka e shenjt, me kraj, dhe e shtrujtur si diçka e shenjt që nuk e shtuar asë një detar, vetëm me bardhë dhe gjitha. Dhe kjo ka një vlerë dhe një rëndësi shumë të madhe. Edhe pantollat e bardha të krajes,
vlerë rëndësishme do të se janë të veshje tradicionale të burrave, edhe pastaj edhe veshjet e nuseve dhe veshjet me ngjyrë. Nusja krajane pra ishte gjithë ngjyra. Ky është kostumi tradicional, fustani. E gjitha është e punuar në dorë. Ngjyrat interesante. Edhe është interesante e madhe do të shkojmë. Po shikoni se çfarë kombinime. Ha? Si ka mundësi kjo shije? Po, kjo të tregon një vlerë të madhe qytetarit. Pikërisht, pra një qytetari shumë të madhe. Shikoni se zhguximi i madh në ngjyrë. Është kulturë e madhe, është trashëgimi e madhe, aq më tepër si jemi edhe në shkollë dhe kjo ka një vlerë edhe më të rëndësishme sepse në shkollë të ekspozohet trashëgimia është një model edhe një shembull që duhet të ndiqet në të gjitha shkollat tjera, edhe ky është një shembull shumë i mirë. Shikoni pak, një kamerë e vjetër incizimi, e cila në fakt nuk dihet e kujt viti është me film. Shikoni se sa komode. Do t'ju rrëfej tani një mrekulli të krijuar nga Zoti, natyra. Natyra këtu është magjike, të lë pa fjalë, dhe përveç se është një ajër i cili të bën mirë për mushkërit, të bën gjithashtu mirë edhe për shpirtin, sigurisht edhe për mendjen. Kjo është rruga e vjetër e cila të çon në Tivar, dhe ndalesa e radhës do të jetë kisha. Kisha me të cilën Çela zyrtarisht këtë emision në Balkan Project, kishën e Gjon Buzukut. Shkojmë dhe shojmë pak natyrën këto momente. Është rrallë ta shohësh këtë kafsh që jeton në këtë malësi. Na preu rrugën përpara se të mbërian brisk. Brisku nga rruga e vjetër të lidh më një herë me Tivarin, kien e parasysh. Është një vepër në mesin e një kryevepre kjo që shihni. Është kisha e Gjon Buzukut. Është kisha e krajanit të mirë dhe autorit të parë të njohur deri më sot të letërsisë shqipe. E këtij prifti katolik dhe famulltarit të thjesht, i cili e kaloi jetën duke qëndisur qëllime fetare dhe advetare si kurkush tjetër. Është një gjë e rrallë, flasim për gati 500 vite përpara, a? 1550. 1550 viti i kishës së Gjon Buzukut, zonja dhe zotrinj. Po është viti 1550, e shugurume. Edhe në gjithë trevin ku jemi kemi thënë që kraja është Buzuku është i krajës, edhe kisha e Briskut poshtë njihet edhe mban epitetin e Gjon Buzukut, padyshim është edhe Ljara, padyshim janë edhe kishat monumentale të krajës, edhe ky është një prej intelektualeve të mëdhej të krajës, do të Gjon Buzukut, si i shkruajti librin e parë në gjuhën shqipe. Të falenderoj shumë që e bëri të mundur këtë udhtim dhe më solle këtu. Është diçka që duhet ta bëni, mbesoni. Është një vend që duhet ta vizitoni, është një histori që nuk duhet ta harroni. Patjetër. Ne do trimë disa çaste, do të ngrem dronin, edhe kështu që mund ta shikoj më mirë edhe nga larg. Çelësat e kemi të pamundura që ta hapim. Është e pamundur ta hapim, po, por se është shumë e rëndësishme që jemi këtu. Është shumë e rëndësishme. Jemi në truallin e Gjon Buzukut, edhe shumë e rëndësishme dhe pastaj edhe mund të shihet edhe të vazhdohen me emisione që të edhe brenda edhe interpretime edhe me të pasura
për këtë trashëgimi kulturor të madh që ka kraja. Shumë pak shtëpi dhe fare njerëz tuajsa. Mendova 30 ca në këtë fshat. Më pëlqyen shumë shtëpit prej guri dhe doja t'i numëroja. Dhe fshati Brisk është pikërisht ky këtu. Shtëpit janë të gjitha të mbledhura, mund të bëhen rreth 15 shtëpi, jo më shumë. Dhe gjëja e parë që njeriu vëre kur vjen këtu janë muret prej guri, gjithashtu dhe shtëpit prej guri. Kjo është një stall i cila sigurisht ishte edhe thash është prej guri dhe rrugës do të mundemi gjatkohës që shkojmë në Tivar tashmë, do të mundemi që të shikojmë edhe shtëpi të tjera. Përshëndetje. Mirëdita Sil. Mirëdita, flet shqip. Flas shqip? Mendova se jo të gjithë këtë i flasin. Ah, çiçi po ikla kortes një gazetare. Kush është? Teze prej Amerikës. Teze! Teze! Shikoni se sa një të mirë. Teze! O, Teze, si e? Unë të shëtë dyne për televizje, mashallah kjo. A, faleminderit, tani do ta shikosh edhe veten, sepse je duke u xhiruar live. Si e, shkova pak te kisha e Gjon Buzukut. A, shumë mirë. Po, po, sa bukur. Ku jeton ti, Teze? Një jashtë. Unë shëtë dyne për YouTube. Faleminderit shumë, Teze. Do vi dhe do t'ju përshëndes të gjithëve në një udhtim tjetër në Amerikë. Inshallah. Po, po. E kam thënë gjithkohon sot në emision që do vi së shpejti të gjithë krajan të Amerikës dhe të gjithë zonës që jetojnë këtej. Mirë, po, kur të vish ka me nasur që me folë në kjo se nasë shima, se nasë dim një natin. Ki po fletë më mirë se mua, mojteze. Kjo është nështë, hajtë se... Faleminderit, paqim, jam për t'i varë nuk dori shumë. Qaj ke këtë? Nip. Teze, je nëse kam e në, teze, je me më të nështë. Po pra, të është nipi teze, sa po jo. Teze, të flasë 2 minuta dhe me nipin edhe... Tu rritë nera, si thoni ju këtej? Flasim në prapë, mëllë të ujë, po, baj. Faleminderit që unë Unë kam fonë të lizarë kështo, edhe të kam njësë me bërë shok në Facebook. Po, pra, po, kemi një problem me këtë Facebookon tim. Ja, ja, s'ka problem. Kemi një problem se unë kam gjeshmoj që s'po e përdojrë dotë. Kam keni pëlqyë shumë këtë intervjistët të ju e një ditë. Unë jetë në Gjermani, kam nënë në smutë. O, më vjekësh. Jam tash 25, bon, 5 mujë që jam të. Urnoni, hajtë. Jo, nuk kemi kohë, shumë kënaqësi. Me shumë kënaqësi do të vija, por unë jam për t'i varë. Ne kemi orë vetëm me i bo me kuadrët e kisha, faleminderit, po, se kena pas teme dhe Gjon Buzuku, në tërë ardhënët e kisha që më në epitetin. Kë ka ton i vogël, po ka qitë shumë njerës një ostën. Gjon Buzuku, sigurisht kene ndigjua në zarë, Aleksandar Stipçevićin. Stipçevićin e famshëm, po, dyshim. A i prej Brisë. No, Stipçevićin është prej këte, wow. A i ka kënë si ministri Kroacisë. A i në zarë jetën, sërbisht të thonë zadër. Po, zadër. Po, e kam projekt zadër. Tash 280 vjetë kanë dalë prej sajtë. Wow. Edhe flesh shqip shumë mirë, flesh shqip. Unë kam tre fëmijë, kanë linë Gerbet, jashtë Gjermani, edhe janë shumë adletarë edhe flasin shqip. Mrekullisht. Më mirë sa onë, se më kam su sërbisht edhe virë edhe shqip me të sujtë. Wow, knasha shumë. E këtu s'ka me të kosh, të jam 30 shpi. 30, unë thash 15, sa ish më duke, si 15. 30 shpi janë. 30 janë, e? Po 8 vetë janë. Një onë gëzohem, i kam 54 vjetë jam mojri, po një onë vjen keqë, kuptan? Se unë 54 vjetë mojri në katonë, kuptan? Ku i tonë ti në Gjermani? Afe Hamburë, në i mësër, e ta? Do të vjetë ki, do të takoj? Urdoni, urdoni. Unë e kam bëhem një normal muqaj, po? Ja, dhe kështu kam në Facebook, po Musovic në kam të të titja, ata, kuptan? Po, ko e... Që kështu kam bëhem? Janus Muçaj, për gjithë ju që doni që të shkoni në Hamburg, qojeni një ftesë në Facebook. Me gjithë qefi u thrasë në kohë. U emocionove, Janus, po! Okej, palim të e shumë. Të falat të gjithëve. Ishte një takim fantastik, fantastik. U pjek kohë, ashtu si të dhe. E di, por më jam vonë, sepse u erë.
asnjë çast nuk prisja që të shijoja këtë muzg, duke parë liçenin dhe menduar për krajanët në Tivar tani. I ram nga rruga e vjetër. Nuk kisha kaluar asnjëherë këtej dhe them drejtën pash si ca romanc, duke parë malet e Shqipërisë pas liçenit të Shkodrës dhe më tutje Podgoricën. Sa afër jemi dhe sa larg dukemi është e çuditshme. Shikoni se çfarë mrekullie. Ora po shkon gati 9 në këtë moment dhe ky emision duket sikur ende sapo ka filluar. Po përshkrojmë liçenin e Shkodrës drejt Virit dhe Darka do të na gjej në qytetin e bukur të Tivarit. Por është një sensacion i bukur. Ktu ka 50 ishuj, të cilët do t'i shikojmë vetëm si silueta tani bashkë me malet e bukura të Shqipërisë të cilat gjenden atje. Dhe si duket, udhët e Ballkanit na sollën në Tivar, jo më kot kemi ardhur këtu, sepse lidhet gjithçka dhe duke u lidhur gjithçka merr kuptim edhe tabloja e këtij projekti të radhës që është edhe kraja 2, pjesa e fundit më sakt. Në Tivar pjesa më e madhe e qytetarëve janë krajan dhe është pak vonë që dyqanet të gjitha, si që dhe i shikojmë, janë të mbyllura, por ende jo deri në fund, sepse ne tani do të presim Smailin, mikun tonë, një krajan të jashtëzakonshëm, cilin sa herë takojmë e përqafojmë fort respektin e madh që kemi për të. Kështu që gjejmë një bar të hapur, që është vetëm një në këto momente, sepse janë ditë të pushimit dhe pavarësia vazhdonë ka fest dhe takohemi pas pak. Smaili është një nga miqtë e mi më të shtrenjtë në Ballkan. Ju kam prezantuar me të në një nga udhët që kam bërë në Tivar. E pash qysh larg se si kish dal në verandën e restorantit me pamje nga xhamia e tij, unë dhe kraja. Ishte pak vonë kur e lajmërova që po shkoja, por më tha, për mikun nuk ka orë. Ju e dini fare mirë që unë jam shumë lidhur me këtë vend, jam shumë lidhur me qytetet që kam përshkruar deri më tani sekondër dhe me njerëzit. Një nga këta është dhe Smaili që kam gjithkohon që unë e thras dhe përshëndes në të gjithërët e mia që vikë këtu. Smail, faleminderit. Faleminderit juve. Ne provojmë në momentin e fundit dhe u tregove i disponueshëm siç je. Kënaqësi më e pa juve gjithmonë këtu. Përshëndetem. Jeni mirë se ardhët gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit që të gjej dhe që je kështu siç je. Faleminderit juve. Tani është pak natë, unë duhet të bëj gjatë. Meqenëse unë po zbres nga kraja dhe ti një pjesë tënde e ke atje dhe një pjesë tënde vepron këtu. Pa tjetër. Dua të më bësh një vizatim kështu të shpejtë, si një piktor i dijes dhe i fjalës që në fakt ti je. Po, nuk jam piktor si që je ti, as me laps, as me fjalë, por... E as me boj, dhe... Por, kraja, më vjen shumë mirë që dhe më thënë pas krajes keni artu dhe mi përfundu, pa thëmë, këtë emisionin dhe këtë vend këtu, sepse... Kraja dhe Tivari, gjithashtu normalisht edhe Ulqini edhe Shkodra, gjithë jemi te për të lidhën, por sidomos Tivari dhe Kraja, sepse me shekuj, populli i Krajs ka ardhë në Tivar në përgjanat nërishmen, gjithashtu edhe disa prej tyre edhe kanë jetu këtu, disa prej tyre kanë punu këtu, kanë shqit këtu. Gjithashtu ekziston edhe rruga e vjetër për më ardhë këtu. Për më ardhë këtu, po. Andaj ne dhe të gjithë e pamë. Po, por ekziston edhe rruga e vjetër për Mirumi, që më ardhë, më thonë, ka shkalla e bardhë, më ardhë prej krajes në Mirumi, thua në Malin. Po. Ashtu që me shekuj, dhe më thonë, Tivari dhe kraja janë të lidhën edhe, njësoj edhe sot, dhe më thonë, jemi edhe krajan faktisht edhe në komunën e Tivarit sot, ashtu që vjen shumë mirë që jeni këtu edhe që e përfundoni këtu këtë emision.
Sa krajan bëhen këtu? Paka shumë. Ka shumë. Flitet gjuha shqipe këtu. Gjithmonë, por sidomos ditën e pazarit, ditën e xhumas kur vijnë domethënë njerëz prej krajet, vijnë për njerëz prej anës malit. Po atë premten, po ne i thojmë gjithmonë këtu e xhoma, punë xhomas, po. Ashtu që flitet, sidomos në xhoman flitet domethënë gjuha shqipe. Është shumë e bukur. Më bëri përshtypje se të gjithë shtëpit atje kuptohet që gjithmonë fshatrat sa vinë dhe boshatisa, por ka një tendencë rikthimi. Ekziston tendenca. Sot po shikoja që disa drita po ndizeshin bashkë me shpirtrat e qytetarëve, të cilët rrënjët i kanë atje, veprojnë këtu, po kokën e kanë prapë këtej nga kraja. Jemi shumë vetë, kështu si qonë, dhe më thonë që zdo ditë, apo zdo moment që e kajnë të lirë. Shkojnë, e di pëse e them të, sepse unë kam shprehur dëshirë për të shkuar në Amerikë dhe për të vizituar dhe krajanët atje. Pa tjetër, do të bashkë sa ma parë. Po pra, dhe kur pyeta se e ishis një shpinë, se nuk ka, sa në të gjithë jo. Jo. Nuk ndodhë. Jan kraj. Nuk ndos. Ska nuk i shit kur gjë, sa di un. Asgjë më. Asgjë. Pra ka një arsye. Vetëm nëse shitet të ishte domethën djalit të darës ose diku domethën argjës apo. Trualli dhe trojet e tyre janë aty. Tash për tash sheqer jemi ty. Ai shikoni se sa të mirë janë krajanat dhe se sa vlera kishte vetëm kaq sa ne pam deri më tani. Një vënd që i ka të gjitha, ka malin, ka kodrat, ka fushat, ka lishenin, pak më tutje, ka detin. Ublat. Ublat e famshme, se mos i arrojmë ublat, historinë e të. Gjën Buzukun. Gjën Buzukun, ne sot ishim në kishën e Gjën Buzukut, në Priskun e poshtëm. Po, Tahir Kanaqin. Tjetër. Edhe, pështë me rallë. A i kreve krajnë sot? Jo, nuk e kam kryer akoma, sepse kam për të bërë. Shumë e madhe. Ja. Shëtitje nesër, në liqen. Mm-hmm. Do kapim peshk, do flasim në një shesh të rëndësishëm. O, Zot. Besu se ti dizet cili shesh. Pa tjetër. Është shesh i? Shesh Tahir Kanaqit, pa. Që do ta përmendim nesër, dhe do është një arsye tjetër që do të bëjt pjesë të gjithë sajudhe. Dhe çka mbetet tjetër? Nuk po t'i zbuloj të gjitha, sepse dita nesër, e di se si fillon. Kështu. Kraja dhe Shkodra kanë lidhje aq të shumta dhe të fuqishme gjeografike, demografike, ekonomike, historike, kulturore, farefisnore, sa që realisht përbën një tërsi unike të ndarë padrejtësisht. Sikur fshati Ski i Krajës kishte lidhje me rrugë automobilistike me fshatin Zogaj të Shkodrës, disa fshata të krajës do të mund të konsideroheshin pjesë e paralagjeve të Shkodrës, por duke të ndjet se pika doganore edhe mund të hapet derisa rruga poshtrohet. Siç dhe shihni, jam në liqen dhe do të ndalem në skje sot. Të zgjohesh kështu është si një ëndër e bukur. Ky mëngjes fillon dhe më gjen në buzë të liqenit të Shkodrës. Jam Aslanin. Një zotri i vërtet, një gojëmbël i vërtet, një fisnik i vërtet, do të thoja, i cili do të më shëtisi në përishujt e vegjel pak, sot në liqenin që është më i bukur se kur. Mirë se në kini orë në krajen ton, to thiret shati skje. Ani po në bëjt e dogana? Po, dogana kena shumë dëshirë të 30 vite, si me honë kena shumë shpresa, po dash pa njërë ala nuk mund me besu. Nasi venali këtu, diçka shumë kena nëru, si me honë shtetin jam me pas një pikë kufitare këtu. Ali qysh me mëmbletën shumë ka si me honë shpresa, se pa qilët sët, pa qilët nesër, por shpresa më duket nuk pa ka në kur fund. Po, fërsioni jam ishtë me peshkim mirëm, ta është 40 vite dhe punaj këtu në shatin Skje në Arsim. Ku punon? Në shatin Skje këtu, thiret një shpull 4 vjeqare. Punon këtu apo? Po, punoj në Arsim. Edhe pak vërës mirëna me turizëm, me... Aha. Si me fanë, pak mundojnë pak mi gjallëru vendin, po... Në ma të e për përvoja jonë ishtë peshkimi. Peshkimi? Dohani ishtë ma të e për kraja nërtë, kështenja nuk kena këtu vesh kraja nërtë ka kështenja. Po pra lartë?
Na kena këto peshkimirisht përvoja ma te për e jona, edhe këta janët bëjësisi milen të për dilë vitës i mahanë si kena kopshtinjet verore si janë speco damate këta qepe, hudrët e talën si mahanë i kena problemet. Ne i kemi parë, ne i kemi brekur, ne i kemi të njitë kohë. Në me të regu në duhet shumë orë, e shumë humje kohët, por këtu si vend në kraj, tu jena shumë shpengurja madhe, shumë. Si në shtetin namë, si në shtetin në Kosovë, kena shumë ankesa, por ta ankesa tanë janë të shku boshe. Edhe si thot një fjale urtë, sa më shumë si janë kovë, aj tjetëri kur nuk besën. Se fshati skjes me të të treshin ka pasë, diku rreth 308 banor. A me 2022 ka 28 banor. 28 banor ka? Kreti shpërngulli. Është shkret komplet. Këtan të vendet shka janë rrëthinat i liqeni Shkodës, tan janë shpërngulli. Kret në për shtetet bashkumet të për X, në për kran shtetet i botës janë si mahan krajan të shku, veç mu në shu vendin i vetë. Në si procetiv jetët rinia këtë s'ka, kur far, si me thonë, ditë shka si me pa shpres me jetu. Shëtitja me Gjaz Gjeslanin ishte një udhë më vete në për udhët që kam bërë dhe po bëjmë dhe po shohim dhe po njohim në gjithë ciklin e Balkan Project. Gjatë kohës që po shëtisnim në përishu të vegjel, po më tregonte se sa e bukur dhe se sa e virgjër është kjo të sop tok, kjo të sop baraj, sa po jo që gjesla. Dhe, ndërko, a i është i martuar, sigurisht ka një familje të bukur, ka një zojnë të tijin që është nartë në shpi dhe unë që duha të vizitoj pak. A? Ka mundësi, shkojnë të këba një vizit. E bëjmë një vizit të shkurtër. Kja thirët mola e skjes. Kja ishtë ka ditë me 37-ën e ka ditë Italije. Si, Italija ka pas një interes si molën e skjes, me lumin i buës, me kjenë, me punua një japi Italijet edhe ma në pëllumin buën e ma në skje. Skje ishtë ka ditë duka në kryesore për fjest i Malizi. Më serron, trego pak, me peshkron. Pa, na si fshati skeja, si pjesi liqeni Shkodrës, që jena rrëthinat jetojnë veç me peshk. Veç me peshk, edhe me ka pak bujësi, po bujësia e shumë si më hanë e problemi këtu, se këtu ishtë to gurisht, pak bëhat prodhimet bujësia, por ve peshku ishtë shumë. Ti qdo ditë peshk ha? Po, për qdo ditë si më hanë ushqimin e kena, bere njerë ditë hanë peshk. Hanë peshk si më hanë se kena ushqim si... Nuk kena diçka argjime për të. E zon peshkun. Çfarë peshku? Po peshku më i preferuam si dielli që shkodisht krapi. Krap. Kon kanë edhe 4-5 rrode peshk. Po. Po sot. Edhe sot do të hall peshk. Krapin kena. Fshatin që ti ke lindur dhe je rritur dhe vazhdon dhe po këtu thirret fshati Hutaj. Ky fshati Hutaj. Ky Kë jena një më shpike në tjenë, po tash kena me të ma vërë dy shpike. Po, ta në tjerët janë si konë shkun për shtetet bashkumit të Amerikës. Ajde, ikim e shojmë. Po. Ikim pak të fshatit, ato që atit që shikoni dhe ju tani, atje dhe të po. Për asë edhe një moment nuk e prisja që Gjaxhi Aslani, si që po më pëlqente të thërisja shpesh, të falte kaq paqe dhe të më tregonte të gjithçka, duke më marrë dorën siç një fëmijë dhe rrëfyer fshatin, jetën këtu dhe shpresën. Dhe jemi në hyrjen e fshatit me Xhaxhi Aslanin, vazhdojmë. Dhe përveç çative të kuqe që na i zuri syri të gjithëve, mua më zuri syri dhe ato shtëpit për i druri atje. Dhe pyet Xhaxhi Aslanin, Xhaxhi Aslan, që janë ato shtëpi, ato i kanë ndërtuar rusët bie ime ta. Pa, 19-ën po shteti Malazesi me honë,
lejoj shumë të huj me armën nërtune, për vendën ku janë ma të preferume, si me hanë pjesë të liqenit Shkodrës, bregdeti shumë ka, si ka në Rusit, edhe këtu kanë bepi fshatit tokët, edhe kanë nërtu, si me hanë vikendicët për marë. Si është mardonja me ta? Për pushime verore. Vim vetëm në verë? Pa janë gjithë, si nuk kanë qefë shumë me komuniku me gjithë të vendit, ata janë si me hanë shumë gjithë si janë në vedi, edhe nuk kanë kur farë komunikinit me fshatit. Fare? Po, tash... Sa vite kanë? Pa janë një 12 vite si i kanë nërtu, por nuk janë të arkor, nuk janë të arkor në vizitu, po... Po, ti thuaj që vinë pak në verë? Pa, konarë një 2-3 vjetë kër i kanë nërtu, tash... A, tash si janë, si me hanë si u prishe shumë mardhanit, Rusia si pak probleme e Evropë, nuk janë të arma. Adi këta janë shumë si shteti rusë të i ka pas interesa me ba gjithë kanë ku janë pjesë të Malizijë dhe ku janë shqiptarët me ba si më hanë si me pas vendet i tyne. Mm-hmm. Se nuk janë si kanë arë si më hanë me nërtu dhe me jetu këtu. Po të duash të ndërtosh? Ne si fshetarë nuk kena pas si më hanë dëshirë me arë, por nuk kena mundësi sa mu... Të kujtë janë tokat këtu, Gjergjes? Tokat kënë kënë shatit tu, por... I kënë shitë më sënë edhe... Kush i blejë tani për tokat këtu? Pa, i kënë blejë dhe tjerë, si më hanë, tjetë ju kënë shitë, prapë janë ba 4-5 herë shitë, edhe kënë arë dheri më shitë rusëve. Se nuk ishim më pas shumë dëshirë me ba... Vetëm rusëve? Me ba si më hanë. Pa, rusë... Interesi ku ka qërmima? Një shti ishtë Po? Ke toka ti? Po, kam toka, kam aty. Një aty thirët, një agraj thirët, s'ka pa deli aty. Kështë me gjithë dhe në malor, edhe kam da bachet voglë këtu si janë, si më hëndë. Por kena pjesë toka ti kena shumë voglë, nuk kena si më hëndë disha tokë shumë si me kena fush, me ba diçka problem, por sa për si më hëndë me pas diçka pak për mjëllën të verore. Se këto nuk kena tokë kush, punët. Kush kujmë për të shtëpia jote? He, të shtëpia jote është një kjejtu. E imi, ja? Po. U bëra me kvizoj me zotrinj, për balë... Ke shtëpia ime këtu. Do të kem vila dhe ruzve. Një shtëpi vjetër, si ka 500 vjetë, ishtë shumë vjetër. Shtëpia juaj, po, ka 500 vjetë. Shumë vjetër. E këtu... Po ku ka shkuar gjysë maqatis, Gjergjes? Pa, gjysë maqatis me... 2011 ra një borë shumë e madhe, ka pas borë? Një dimër, po, ka pas një dimër si ka qenë 1.5 m borë këto, e i dimër shumë e ashpër, aja borë në një 6 muje dhe merë pa qështi si më hanë të ranë të shpi shumë si janë shpi e vjetë, nuk mujtë në majtë dhe më përfuna gjysë e shpis në ramërëma. Dhe Gjeslan, po ata rusët, sa shpi kanë ndërtuar? Po ata kanë ndërtuar këtë shpia. Po. Po. Dhe ato kom, sove në qikur patrusisht? Pa, nuk, nuk në kanë të rësu, si më hanë të në shkolla, kur kena kënë, që në shkollë këtër vjeqare, ka kënë gjuhë ruse, por, a si shqiptarë, s'ta kanë të rësu për të mi. Kini përshkëti ju ata? Ja. Ata ma tepër, si më hanë kanë dëshirën për klube me ushqy, a peshku nuk blenë. Qikoni shtëpin, e, Gjergjes. He. Ajde, dhe mirë e bona. Po shkullin a i udhër apo jo? Kujke? Do bim të aratorë, sot që do bim me udhërat? Ajde, bujra. Ullove. Zesh. A? Pajtë. Ajde, në primi. Pajtë. Në primi. Kujke gjithru pikturat? Pa, unë pikturën shumë kam pas dëshirë. Që është moshën feminist, e satë... Shumë pikture si gjejtë e këta pikture si janë pak originale i bleje dhe kam qefë shumë mi mush, gjithë krejtë shpërinë me pasë pikture. Ke qërë të si gruaja jote? Pa, nuk i të gruaja, me e si ma një i pikture si ishte pikturu me pi... O, shisa piktura pas këtë e vjesë? A, kam shumë. Një shpi shumë e vjetë të tash, kam qefë mi majtë në atë kulturën si ka kënë para 100 vite, mas me ba diçka një bukuri si janë tash. Shikoni se si e ka kthyer shtëpinë Xhaxhi Aslan. Shtëpim, çfarë mrekullie. Muzej. Shikoni, një shtëpi. Mund të kërkon vetë një artisti. Duket si një shtëpi artisti. Bravo Xhaxhi Aslan. Pasi ka dhënë mall. Mall. Xhaxhi Aslan. Ulo. Hajde Xhaxhi Aslan, ulo i fier. Tani, zonja dhe zotrinj,
duke parë arsenalin artistik dhe kompozimin e bukur të Gjagji Aslanit në shtëpinë e tij Buzliqenit, më bëri përshtypje përveç Napoleon Bonapartit, që Gjergj Aslani nuk do ma tregoj tani se ku e ke marrë Napoleon Bonapartin. Po Napoleon Bonapartin unë e kam gjetë goshe plehin. Aja është një çuditësi më honë si popli, nuk e preferojnë hiç pikturët si kanë mesi më honë si pikturët si janë shumë vjetra, edhe i kanë jetë në goshe plehin. Për rrasish e kam gjetë dhe kam marrë, e kam pastru, atjera tjera si më hanë, i kam të rëshigu pi shokve, pi miqve, si kanë kënë, si kanë kënë pas shpjet i vjetra dhe ta i kanë hjelë, unë i kam pastru dhe i kam pak si më hanë përmirësu, si kanë kënë shumë prishna dhe i kam bu si më hanë në për pjesë ti. Ta në lomave si me pas si më hanë një shpik piktoreze, unë si... Si rritur në fshatin s'ke, kam pas si më hanë shumë vujtë, se rini e jonë gjithmonë kjonë qenë si më hanë, jonë kjarkullu si me kjenë, si konë thonë fjallë u si baktia, në konë dhej shumë keqë, për një atë punë kam pas shumë tjevë me pas fotografi, me vajtime si ka vajtu rini e arshme. Ta është rinje si më hanë janë të zhvillumë shumë ma bukur me kompjutera, me telefone, me tana, e nuk ndërësojnë kohë në t'i kalume. Ana si kena kalu dhe kohë nësi më hanë si nuk kishme pas kërkur dëshirë ma me këthyë të kohë në i përferojme të kohë nësi dhe tonë të kanë qenë bukre shumë, por rinje tashme nuk janë kujdesumën për kohë në tip kalume dhe kanë shumë si më hanë efekte si e hupin historini vjetër, e hupin një gjasë si ju kena rujtë në. Kesh një shpi si më hanë si ka pës... Kjo shtëpim, se unë uhutova Gjergj Aslan, uhutova duke par objektet e vjetra, uhutova duke par shpirtin tënë të brëndshëm, dhe cilin e ke reflektuar si duket edhe në muret e vjetra. Pa dhe... jo, si më hanë si televizion, ju përmëndëri shumë si kini arë, si më hanë me në qilë sytë pak, me në vizitu. Gëzuar Gjergj Aslan. Mirë se na keni ardhur, inshallah. Na vini prapë për me na bëj intervija, për me na mes me na harrosi me han si fshatin si jena, si era si pak kret televizion si më han më tepër kongjef për qytetin dhe në për vende ku janë preferuar për rini. Ai shumë faleminderit si na keni ardhur. Edhe na vizitoni prapë. Inshallah gjithmonë vini mirë, e kaloni mirë, e inshallah keni fat rrezik. I premtova se do të kthehem. I premtova se do të vija nga Shkodra herën tjetër dhe unë kam Moriqani. I lash të buzqeshur dhe me dritë në sy. Kjo më solli gëzim. Kështu do e mbyllja dhe nuk do të xhiroja më. Ishte një udhë e bukur. Një zonë me vlera të larta kombëtare, e cila përmes historisë ka lënë gjurmë në gurthemelin e kombit shqiptar. Ishte kjo Kraja. U mundova në kaq kohë sa munda dhe me të gjithë seriozitetin e madh, dëshirën e madhe, të plotësoja tablon e mbetur për gjysmë. Është koha të kthehen syt nga kjo tref. Është koha që të vizitohet. Është koha e saj. Thesaret e Krajës duhet të zbulohen. Ju pres këtu.